Faleminderit kryetar Konjuça, të nderuar deputet, dashur qytetar. Ajo që ndodhi të dielën ishte shumë terrorist, ka një formacion terrorist i sponsorizuar prej Serbisë, është mase e qartë. Por ky shumë terrorist edhe terroristët që hynë në Kosovë e murën përgjigjen më të mirë që kishin mujtë me e marrë. Misionet e sigurisë Kosovës, policia Kosovës, koordinim me alatet ndërkëmtar, impostën me tur. Edhe e vërtetun se asnjëherë askush s'mundet, dhe s'do të mundet me rrezikue Kosovën. Një rezolut që denon sulmin terrorist dhe sponsor të terrorizmit është e drejtë dhe parlamenti i Kosovës duhet ta aprovon. Në këtë rezolut kërkoj që të përfshihet kërkesa për një hetim ndërkëmtar. Ky hetim ndërkëmtar do të ndihmonte jo vetëm zbardhjen e involvimit serbis në këtë sulm terrorist ndaj Kosovës, por do të ndihmonte bashkinë ndërkombëtare që të ndeshkojë pra sponsorët e terrorizmit dhe terroristët. E vërtet se kjo përballje, kjo fitore e ka dhe sakrificën e vet. Fitoret asnjëherë s'kanë ardhur pa sakrificë. Rështeri i Kosovës, Afrim Bunjaku, është heroj më i ri i Kosovës. Heroj janë gjithë polisë dhe gjithë ata që u përballen me terroristët. Por, po flasim gjithë pse ndodhi kështu, pse Serbia veproi kështu. Mendoj se duhet të kthehemi në kohë. Serbia ka vepruar, pra ka sponsorizuar terrorist, i ka përgatitur, i ka armatos, edhe i ka dërguar në Kosovë për të mbajt jo stabilitetin, për të vazhdu me mbajt jo stabilitetin në Kosovë dhe në rajon, për të mbajt status quo, për të mos arrit të marveshja edhe implementimi i marveshjes. E pse kështu? Sepse është interes i Serbis dhe i Rusis, vazhdimi jo stabilitetit, vonesha e një marveshja dhe implementimi i marveshjes. E pse? Sepse po të implementohet marveshja e arritur, Kosova do të kishtë nënshkrume partneritetin për pace. Tani, dy vjetë për para, i kam dërgu letër kryeministit Kurti, prezidentes Osmani, edhe kjo është dita kur duhet me i folë këto, që po i flasim sot, edhe kryetarit Konjuça, e ju kam kërku ju lutem, bështetnu, bazonu, te Washingtoni për marveshjen. Merru një vesh me Washingtonin për marveshën për njoje me Serbin. Kurti, pra kryeministri ynë, e ka zgjedhë të kundërtën, ka zgjedhë Borrellin dhe Lajçakun, dhe i ka ikë Washingtonit. I ka prish marrëdhëniet me ta, dhe e ka prish besimin me ta. Pse zgjedhi Kurti të na tregoj dikush Borrellin e Lajçakun e jo Washingtonin, ju lutem, para dy vjetë? A është me rëndësi me ushtru kjo pyetje në parlamentin e Kosovës? Sikur se Kurti, Osmani e Konjuça ta kishin zgjedhur Washingtonin dy vjet më herët, do ta kishim marrëveshjen për njoje me Serbin, pra në kohë. Sikur se të pranon të planin për tabelat në veri, të Amerikanve, jo të Borrellit e Lajçaku, të Amerikanve, sekretarit Blinken, do ta kishim veriu në integrum, dhe nuk do të kishim përballje me terroristët, do ta kishim partneritetin për paqet në shkrum dhe Kosovën proces të antarësimit në NATO. Do të patrulloj via gjelbër të kufirit me Serbin nga këfori, zbashku me ushtrinë e Kosovës, edhe policinë tonë. Dhe s'do të kishë mundësi asë një terrorist me e kaluë e kufirin dhe me rezikue Kosovën. Do të ishim antarë qidit të Evropës e do të ishim proces të antarësimit në OKB. Pyet ne pak veten, a do të kishë ndohë kështu, nëse do të ishë vepruen kohë ashtu. Tani, Kurti fajson Borrellin dhe Lajçakun që veti ka zhjelë. Pa, veti ka zhjelë. Nuk e ka zhjelë Washingtonin kohë, po ka zhjelë Borrellin dhe Lajçakun dhe i fajson ata. Ju lutem, mashtrimi nuk kalon. Jemi mashtru që dy vjetë, jemi mashtruve. Në Kosovë nga mashtruesi. Nuk kalon mashtrimi. Zhvillimet kanë shku në drejtimin e gabum për fajin e këti njeri. Ne e dim kush është Serbia,
e dim kush janë kriminal dhe e dim kush është terroristi. Ata janë terrorist, ata kanë dhëra fëmijët e vet në panda në pej. Me armiqsu me fëmijët e tyre shqiptar dhe me nxjerr keq UÇK-n para botës. Por po ashtu mos harroni, do t'i lexojmë drejt veprimet e secilit prej nesh. Dhe nuk do t'ja falim askujt.